مرام اي يقش يا يرمو يرمو مرام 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 ده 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 يا دي كيف يتم اللي كورتي باري دي تي سياب كبو جاتان دي تي اتو ابيرو كنتي تي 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 غدال غدال تام غدال يا كشتو مرام كويدس كويدس اه شو تي ستي جافير يا يا نيتي شكرت جونا شو ما يبون تاند تي سكان هذا تونغا شكالت كنت تهدين تي اتهلا فاسي مني تي Ti këtu, apë rrugën edhe ti? Mirë, ashtu. Jo të tjerë ngrohën në diellë. Haj. E ne për i napë, halozi me topë. Haj. Shtiti me bardhin. Te ka qipë, te. Qipëni, dy, tre, qipëni, jagonë, tomë, beni, leno, leqë, gjergjë. Le të futet hiri vend tim! Hajde, bëni kohë, dhe më gjithë të topin e! Elio. Së kemi? Eq. Nuk do bësh një gjira? Që kekë shuti sot? Vrite në spionë të rezikshëm, po ku urdhëron partia më? Po i spionë është. Mirë, mirë, po kanë si rak të punë. Ti e komunist. Ku i ke revolën? Cilë revolën? Ama të që vrave italianin. Kushe thoti këtë? Të pash vetë, jam kalove mu këtu. Në në morë në kuestur, për na. Ise së të kam shumë. Hajë se të kam unë. Shikoj, shikoj, aman. Lio, Lio, bënë dhe në një aksion. Pa? Rëzuam kujdestarin nga shkallët. Bërja la me zhuame, po vetë në dorën vra. Kujdestarin? I lidhëm një spangot e shkallët. E pas këri dëmtua rëndë fashizmë? A më pse ta është i gjyrë që kere vole tjeve. Pritore! Po si kur të kishtë tyri qafën? Po në atë deshëm. Jore! Pse si kujton të di në rrugë dhe veshje? Ne për këto në lanë tërë ditën për ngrën. Nëse dhe sharova farë. Nuk të thash për të. Mirë, mirë. Do të arë pas të. Për mërzitë? Ne deshën të bënim ndaj një gjësi ty më lio. Po ju detyrat e kishit, apo kini haruar fare? Nuk ardhu, vazhdimisht dhe i mëroj. Me gjitha të ju lumët, se këto punë duan guxim. Po për shdo gjithë të red, duhet të pyesni. Mora vesh? Ashtë. Duhet disiplin? Qëke së përqene? Në e thot kudesari për ditë këto fjallë. E po i hyre kotë kësaj punë. Më mirë kisha thënë kuestur se krimineli ishtë alihima, kom shiu i... Mirë them? Mbyllë! Kështu si them unë? Mbyllë se të hodha papë! Rria ty se e pa ngrënë, s'ka kuqim. Që vitit trombi italianët? Ma s'kalcone! Me në rikonderaj për tuta le vita!